رمضان والكم هولما. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فندرويمه دل ابدريمه دي تكون الله عز وجل atë falenderojmë, vetëm atë madhrojmë, vetëm atë adhurojmë, vetëm për ti ndihmë dhe falë kërkojmë. Nëse paqja dhe shpëtimi i Allahut qofshin me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e tij, familjen dhe gjithatë që pasojnë rrugën e tyre deri në ditën e fundit të kësaj bote. Kemi sharuar, nëse kujtohet, në dersat e kaluara rreth disa stacioneve të domosdoshme, apo që duhet të kalojnë për ta agjëruar. Edhe kemi thënë që nëse nuk ndihen këto pretime që kemi cek, atër Allah në falë për ato që kemi folë, në shalat në mundëson vitë në arshme për eto, nëse Allah të mundëson me pritë Ramazan tjetër. E nëse arrihin ato që ka kemi folë në dersën e kaluar, atër në shalat Allah i ka pranua ato që e shtonë dhe ka pasu këtë në zemra tonë. Kemi thonë se gjatë muajt të Ramazanit, dalin shesh shumë qështë të rëndësishme të cilat i nevojitën besimtarët në rrugën e tij drejt Allahut subhanahu wa taala. Dhe kemi thënë se për tyne është ndjenja e fuqisë së Allahut subhanahu wa taala, se sa është i fuqishëm, i pavarur, dhe se të gjithë ne kemi nevojë për të. Apo këtë kemi thënë. E kemi thënë pastaj ndjenjen e sabrit, durimit, falëndrimit të Allahut azza wa jall, moralit të mirë, lëshmërisë së jetës, edhe ikës nga monotonia edhe mërzia e kështu më radhë. Të gjitha këto i kemi përmenë se agjëruesi, nëse dëshiron edhe nësi kupton si duhet, ka mundësi me i arrit. Ka shumë që ka mundësi me thonë, me të mindëgju ata që i kam përjetu, duhet derse, derse, jetë, e kohë të shumë ta që ne gjithë Ramazan të fillojmë ka diçka të përjetojmë e të përjetojmë deri sa çdo moment i tij, s'po them çdo ditë e tij, mi po çdo moment i tij të jetë interesant për imanin ton, edhe për ngritjen tonë te Allahu subhanahu wa taala. Mirpo do të mirim ato që ndoshta janë vallë për këtë Ramazan. Inshallah që to arriten, inshallah janë mjaft. Do të mirim vetëm ato, e që nëse mbeten këto të pozitive dhe të dobishme për neve, vazhdojmë me të tjerat inshallah në Ramazanin e ardhshëm me lejen e Allahut azza wa jall. Aja që ka kisha mujtë me përmanë përsëritash në vazhdimësi të asaj që është thënë më herët, në lidhe me përfitimin e ditëve të Ramazan dhe të adhurimi që i kalen besimtarë në këto ditë të bekuara, edhe për porosive të fuqishme që duhet besimtari, ose që duhen të arin dhirë të besimtari në kohën kur ai agjeron, është dhe pika vjuese që do të lasim në lidhe me të elusim Allah që të ne apsukset dhe të në ndihman. Pa dëshim se një nga porosit madhështore të Ramazanit, edhe një nga esenca, një nga qëllimet kryesore pse Allahu subhanahu wa taala ka dërguar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, është një definicion që e kanë përmendur dietar, e ky definicion është se vjen që ta nxjerr njeriu nga adhurimi i epshit dhe robërimi i tij në adhurimin e Allahut dhe robërimin ndaj tij. Që kjo është porosia e këtij misionit për cilin ka ardhur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj të gjitha ibadetet në Islam, të cilat janë obligative, vullnetare, e kështu me radhë, të gjitha e synojnë këtë qëllim, që njeriu në fund të këtij udhëtimi të bëjnë rob të pasur të Allahut azza wajal, që në zemrën e tij nuk ka hise asnjë sentete përveç Allahu xhalla wala. Nga se në zemrën tonë ka elemente të shumta të cilat e ngacmojnë zemrën edhe nuk e lejojnë rahat që tjetë e pasër, tjetë e kulluar vetëm për Allahun subhanahu wa taala. Prandaj Islami insiston vazhdimisht që përmes ibadeteve, adhurimeve, obligimeve e kështu me radhë, sezoneve të caktuara të ibadeteve, insiston që vazhdimisht njeriu të lënë edhe të lirohet nga një për këtyre pengesave ose më tepër, që vazhdimisht të esë në rrugët e të Allahut azza wa jall i pastër edhe i lirë, i kushtuar dhe i përkushtuar vetëm atij. Pra agjërimi është një tendencë shumë pozitive, edhe një shans e madhe që besimtarit të arrin këtë.
nga se ato që i ka më të dashura dhe më të kërkuara për shpirtin, tash vetëm fillon të lufton. Nga se jashtë Ramazanit, për shembull, çdo sa ne ki halal, ajo që është dashur të ndalesh prej saj është vetëm kush? Vetëm harami. Këtë na, këtë ders e kemi kalu, apo na, për haram s'po flasim. Mirë për tash, në Ramazan është një hap për para, edhe halalin penal. Nëse ki halal me hongër, ushqimet e halal, edhe me pi, e ki halal. Mirë po, pse ai që t'ka falë, edhe ati të cilë dush për t'i përkushtosh, t'ka ndalu, e ndalan edhe halalin, jenë kjo është sprovë për nefsin, për shpirtin. Sa ai e kërkan, nësa ti do me liru për kërkesave, e që në fund tjetë e pasër që ti njështuat vetëm kërkesave të Allahut, subhanu wa ta'ala. E kjo është porosia e agjerimit, e që në fund të fundit, në gjuhën, Arabe e ka një emërtim që njëhet gati çdo gjuhë të muslimanëve, nga sa është term i ndoshta i ndërkombëtarizuar islamisht në atë aspektin do thotë që shumë e përdoren musliman është ajo për cilën na dëshojmë të flasim se si të arrijmë atë në Ramazan dhe çfarë janë kuptimet e këtij elementi të domosdoshëm në jetën tonë. Ajo është zuhdi. Kemi dëgjuar për zuhdin. Zuhdi është asketizmi, që quhet na gjuhë ndoshta më gramatike. Nësa në gjuhën këtë popullore, i thuhet ta nxjerrësh dunjan pej zemrës e të vendosh në dorë. Do të thotë dunjan pej zemrës me nxit, jo me gjujt. Jo, Islami nuk thotë me gjujt dunjan. As mos e gjuj pasunin, as pozitën, as shëndetin, as çdo sa të mirë që është këtu dunja, mos e gjuj. Mirë, po nxjerrë prej zemrës, veç ndraj venin. Prej zemrës nxjerrë e vendosë te dora jote. Kët porosi madhështore e kërkan Islami për teje, që pastaj çdo senit ti aja për zhvendin që e meriton. Aja që duhet me nejt në dorë, duhet me nejt në dorë. Aja që duhet me nejt në gjuhë, duhet me nejt në gjuhë. Ndërsa aja që duhet me nejt në zemër, duhet me mbet në zemër. Që do përmes realizimit të këti qëllimi, të kësaj objektive, të çka po bën, ti përja vendos çdo venit, çdo çështje, çdo element i vendin e vetë. Për rregullon shtëpinë e trupit tënd. Don tash para Ramazanit po e shes se diçka se ka vënë këtu. Për shembull, dunjaja ka marrë hiqë shumë tonë, nuk ka vënë këtu. E tash është shansa që më janë ndru pak mobilet shpirtit tëm atë. Pa në Ramazan ki mundsi, ngase jashtë Ramazan sikur të thash është pak më vështirë për çfarë arsye, ngase dyrtë e hallallat janë të hapura. Ajo që ka kërkuar me tej vetëm harami. Ndërsa tash ti është një dozë më e madhe e shpirtit. Edhe halalin e lën kaq i, don e pengon çdo sa më hy, që me qen ti i lirë në rregullimin e shtëpisë së ndër përmbrënda. Nuk i më pengesa. Gase sa më tepër ka mobile me një shtëpi, më fshirësh më ndru rendin apo ti don kësaj më qit vendin këtu, apo mirë po tjetra pengon. E në Ramazan ato çka të pengojnë këti i ki për jashtë. Edhe halal dhe haram i këtu për jashtë. Zemra është e lirë tash ti që çdo sa më alon vendin që duhet. Pra e duhet që të kërkosh në Ramazan këtë liri, këtë hapësirë televizijës në zemër, duhet ta krijosh. Për ndryshe, nëse shkon në Ramazani, vështirë ki pasaj që ta arrish. Nga se nëse thot dikush e arrijun mas Ramazan duke agjëruar nafile, edhe nëse nafila nuk është e fuqishme as sikur se farzi. Se nafile pak më shumë mund tu, inshallah e kompenzoj, ose s'ka nevojë të kompenzoj nafilën, e prish. Amë Ramazani s'ka më untës e pa untës e esht, është farz, është obligim. Pra është shansë e madhe që njeriu me i liru objektit e tepërta për zemrës, që pasaj çdo sani që duhet me konë zemrën me adhon pozitën e duhur. Kjo është që tojmë na shqip zuhdi, që kjo është asketizmi. E për me kuptu ma mirë asketizmin, zuhdin, më lejoni që në tarmën të apërdojnë fjolin zuhd, apo jo për kuptu në të shka është zuhdi. Mos lakmija, mos dhine mas asaj që s'duhet më dhonë. Mos preokupim mas asaj që nuk duhet qatë shumë u preokupu, po kja duhet u preokupu 10, na preokupum 90. Jo, minimizimi që saj, deri në 10, që kjo është zot. Gjdo senit, pasunis, pozitës, epshit, familjes, grus, fëmijë, gjdo sen. Dhenja këtyre seneve, pozitën ku e kanë, sa e kanë, edhe vendi ku e kanë, që kjo është zot në Islam. Pra, a ka në zemër vend për dynje? Nuk ka vend. Nëse ka në zemër të ndunje, do të më ndru venin, me qite, të dora, maje, më selqa, maje, veç zemër është veni ahiretit.
Prandaj duhet njëri me xhelozu, nëse Allahu xhalla wala shikon hisën e tij të ç'është, zemra jote, e shet dikon tjetër tu, tu ndaj hisën Allahut azza xhalla, apo nuk ke xhelozi? Prandaj duhet që ti jesh i pastër dhe i kulluar për Allahut azza xhalla këtë arrin në këtë muaj të Ramazanit duke, sikur të thash, se jo që vetëm prej haramit lirosh, ka se inshallah prej haramit i liruhet edhe më herët. Mi po tash e ke shanse prej halalit, do shumë vështirë është hapësira për me lëviz. Shumë objekte që i kin dhomën e zemrës i kipeç për jashta. Pra e mund çdo sen mjadon vendin që që meriton. Çka thot Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, do të marrim një udhtim më të gjatë sot në këtë ders, së bashku me Ibn al-Qayyimin që ta lexojmë komplet, nga se do të thotë dhimbët një shkruajnë mja hek aq fjalë të ardha që ka thonë në lidhje me asketizmin. Pra nuk kam pa të udhës që më shkurtu kurse hiç. Do të thotë kisha mund me bu një rezime, me lezu një 10 herë që po thot, edhe pastaj me dy fjalë me u thon kuptimin atë. Mi po gjuna është, nësa një shkruajnë me hek. Aq bukur, edhe aq mirë ka nda Zotin, edhe ka dhënë me kuptu që duhet besimtari me kuptu këtë çështje, saqë të gjithë të tjerët që ndoshta i kam lexuar pas ti që kanë fol, të gjithë i përsëritin fjalët e tij apo. Don kur kush mos kanë me diçka tre pas Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimuhullahu në lidhje me këtë çështje. Aq janë dështrajta. Pse po e them kët? Që niveli i ndëgjimit edhe i kuptimit tjetë pak më i lartë se fjalët e mia që ndëgjohet më herët. Thot Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Tash po zëft fjalë më tutje janë fjalët Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Thot Zotin në këtë dunja, na kupton çka Zoti apo? E morën vesh çka Zoti. Zoti në këtë dunja, thot Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, ndahet në katër grupe, në katër shtresa. Zoti në këtë dunja është në katër shtresa. E para është farz për çdo musliman, e ka obligim që të arrin këtë shkallë të Zotit. Patjetër, ajo është largimi dhe mos lakmia dhe mos dhënia mas haramit. Kjo është obligative. Kjo s'ka me thonë vëllai edhe pak, ajo që ka është haram, farz është për çdo musliman, obligim është për çdo musliman që të jetë i pastër prej këtij harami. Kjo është lloji i parë i Zotit. Gazetot Ibn al-Qayyim rahimullah, nëse kjo nuk hjeket, atëre shkaku që bjen dërimin, vjen bën sona. Përndaj, ti je mes dy çështjeve. Ose të arrish këtë shkallë të caktuar të Zotit, e nëse arrin këtë, automatikisht largohet shkaku që ta sjell dërimin në dunja dhe në ahiret. Sa më pak e prezant kjo, sa të largohet kjo, afrohet dënimi, që ti jeton mes të dyjave. Pa e kësë Zotë është obligativ, nga se ti i kërkuar edhe je, dhe thot, ke përgjësi para Allahut subhanahu wa ta'ala për shpëtimin të nga gjehenemi. Nga se nëse nuk e ke kry obligimin e caktuar me shpëtu për gjehenemit, atëre të pasan gjehenemit nëse Allahut dënë me ta falë. E kjo është shkolla e parë e Zotit të larguarit nga harami, nga e që është endaluar. E dyti, thotë Ibn al-Qayyim rahimullah, është zuhdi që është mustahab, i pëlqyer. Nuk është sikur se i pari obligativ, mirë po është i pëlqyer. Cili është ai zuhd që është i pëlqyer të larguarit nga halalat e tepruara? Don halal është, po mos e tepro. Të larguarit nga punë që janë haram, po nuk pëlqejnë me kruh. Apo nuk pëlqejnë. Kjo është tash dën gadal. Do të vrini edhe në basë, do në ndarës e Zotit, do të vrini se si njerëzit për mes realizimit të Zotit i arrin shkallë të kallahu subhanu wa ta'ala. Për shkallë e parë është minimumi. Shkallë e parë është minimumi, pa këtë, do në shpëtimi është i pështirë. Mirë po ka disa që mjaftohen me këtë minimum. Të tjerët, endë më naltë, e realizojnë Zotin e pëlqyrë, mustahab që është, duke u larguar pej, punët e papëlqyra, nuk është mirë, gjithë zanë që të provët e kësë më radhë, nuk arish ka në haramit, banë me posë, prish punë, ose prish po pak prish e kësë më radhë, mirë po me gjithat, vetëm pse, prek pak, gërvish pak në zemër, kënjëri largohet për kësaj. Këtu e në dy lojët të Zotit. Në qëta të bojnë pjesë lasni, të gjithë musliman gati. E se s'ka musliman, i thëtë vetit musliman, ose danë Allahun azza wa jall, ose dhe me shpëtu i cili, tham të parën e ka të garantume, që të larguhet për i saj, mirë për spaku edhe në dytën, nëse jom krejt, spaku
pa u largu për diçka që zbanë ose kështu me radhë, nuk e lën. Apo? Largohet për diçka. Prandaj në pjesë në pikën e parë dhe në pikën e dytë marrin pjesë shumica muslimanëve. Tash Ibn Qayyim rahimullah, pas pikës dytë fillon provimi. I cili është i kujna? I atyre të zot ja kanë mësuar drejgjeve nalt tek Allahu subhanahu wa taala. Lloji i tretë i Zotit, cili është? Thot Ibn Qayyim al-Jauziyyah rahimullah, wa hum al-mushammarun fi sayri ila Allah. Këta janë ata që nuk ecin tek Allahu, po shpejtojnë dhe vrapojnë për marrit tek Allahu azhajal, dy grupet e fundit. Tash ti vesh, po pastrohen sofat, kadal kadal. Po dalim tek shkallët më të larta. Thot Ibn Qayyim rahimullah, e ky lloj i Zotit është dy lloje gjithashtu. Ky lloj i Zotit është dy lloje. I pari është të larguarit nga dunjaja komplet. Thot Ibn Qayyim rahimullah, nuk është për qëllim të hudhurit e saj, as nuk është për qëllim të humburit e saj, as nuk është për qëllim, nuk është për qëllim humbja pasurisë, as mos arritja e saj, mirë po është për qëllim nxirja e saj prej zemrës komplet. Saqë merit tash ti vllazni për ndërpej pak Ibn Qayyim. Pak duhet me ndërnu shqip. Na duhet me dalë pak Ibn Qayyim. Këto dy të regje që po i ceku, jënë të nata shumë. Bo vaki e na, asë nuk i shohëm. Mirë po po i ceku, do është adonë Allahu Gjella Vala, dikon për isin që rritit i tje, bënë edhe ngritë talë, nazdim. Na po e të regojmë. Apo, na po e të regojmë. Mirë po, nëse dikujt i do këtë shumë naltë, sahim Allah të me na do këtë naltë. Mi po këtu në shkollat që dikush i ka arrit, dikush atë nalt kam ri. Edhe ai edhe ti keni me dal bashkë tek Allahu xhalla wala. Edhe ti edhe ai që kam ri do të luftoni për një hisën xhennet atë. Prandaj kjo është garë, a kemi thonë, ndaj na ngara atë, apo. Për ta syrë do të thotë, duhet që ti cikum edhe të arriturat e garuzve të tjerë, që ndoshta dikush ka kondicion edhe mri. Prandaj në zot dikush, ja bravo xhalla kjo, sa i ndash pranaj, ndash ti çish thush atë. Mirë po, na po e thëjmë se këtë e kam përmen ulemat e mirëfilt islam edhe Ibn Qayyim al-Jauziyyah rahimahullah. Për ta suje edhe po e përmeni, e ta është arrim këtë Ramazana, tjetër na, Allahu e din se kur e shënë zemën tone, na këtë nuk e dim. Mirë po, na po e cikë. Lojë tretë, atyn që shpejtojnë edhe nëzitin për të arritë e ka Allahu subhanu tala, i lojë zhutë është atër të cëtë komplet e kanë zirë zemë dunjan nga zemë atyne, sa që nuk ka hisë këtë dunja në zemën e ty në aspa kishë. Përndaj si erë, si shkaj, si u bo, si su bo, për të është njëjtë apëto. Nga se ajë nuk ka hisën këtë dunja aspa kapëto. Ajë nuk është lidhë për këtë dunja aspa. Nëse vjen, elhamdulillah, jam mundësën të punë mi bo. Nëse nuk vjen, elhamdulillah për sëri nga se, ahiret është ajë që e në të. Kjo thash është deregje, është shkallë kjo. Përndaj, thuhet në një fjallë, të urë, të muslimanë, të mehershëm, që të kanë thonë, qëka është këllaj Zotit, që shë kuptim më mirë këtë lajtë Zotit. Kanë thonë për para djetarët, nuk është Zotit që t'ja bësh vetit haram ato qëka është halal, nuk është Zotit kjo. Sigur të soj kanë kuptu që Zotit në dunja është më vesh keq e trash, kërë so më nëzet, më vesh so më shumë, që so më shumë e hjek, jo, nuk ka kjo Zotit ato, nuk ka kjo Zotit. Asë nuk ka Zotit më s'pepas, se ka vallaj dikur që s'ka, mi po zemën e ka, ma të kush me dunja, saj që ka. Pa e qëllimi është me nëzirë dunjan për zemërës, patë e spate. Pa i kënë nuk ka veç për dhe që kanë, për dhe kanë, edhe mëse si kur që heqë, du është me nëzirë për zemërës. Pa e kjo e me qëllimi mu arritë kjo. Se ka dikur që ka shumë, po se ka në zemërë, alhamdulillah, e ka në dorë. Ka dikur s'ka heqë, po subhanë Allah, këtë zemërën e ka dunja. Pa e nuk ka kjo punë me të pasme, kjo punë është me pasrim. Që kjo është që kërkuat. Pa e kanë thonë djetarët, nuk është zuhdi, me bu haram ato që ka është halal, as me bu halal ato që është haram, as me së me pas, që ka është Zotit? Që ka është kjo shkolla e tretë e Zotit? Që ka është? Që me konë i bindur në atë që ka ka të Allahu, ma shumë se në ato që për është e para vetë. Që kjo është apo të dytëm? Nëse dikush të vjenë dhe tëtë, Allah jam, nëse jep, e ki shemë, se duhet Allah në poftarë, në po këtë dunja, nëse e ki 10 euro në dorë, gjuj se i merë 100.000 apëtën, a i gjun, po nësë Allah po të tatë kështët apëtën, e ki gjenetin, pëse s'me banë apëtën, që kjo është apo kërkohet apëtën, aja që ka është Allah me konë ma i binë nëse ki me arrit, të sa to që i ki ndorë apëtën, që kjo është apo kërkohet në me bo, veç, kur që ma shumë më zba apëtën, që kjo është aja që kërkohet prej neve,
që me shikur në gjennetin e Allahot ma pasër se sa në pasurin ose në sprovën se vafin që kemi para vetëve. Dhe ato që kemi para vetëve nuk e shë prej dritës madhe që elshon gjennetin në sytë të tua. Që kjo është zoti kërkuar i shkallës e tretë. Kjo nuk arrijet nëse kjo ha i se dunia në zemrave. Ti mush me në skam. Mirë po, a je duke jetu në qitë qit bindje? Jo. Atëra është problem se ka dhe pengiza që nuk pëllojnë që drita me të përtu apë. Për këta syja, kjo loj i tret i Zotit, thëtëm në kejmi është i shtirë. Sahi, a është i shtirë? Po, valla, i shtirë është. I shtirë është. Nuk ka njëjtë si ke, si s'ke. Nuk ka njëjtë. Apo, është i shtirë. Mirë për qysh arrijet apë. Ibn al-Qayyim nuk ka zëvë smunin apo. Ulemat nuk kallojnë se kjo ç'është ose duhet më apo ç'është? Çysh Allah e ta bëv çorën duhet apo. Ja ja. Ata dietarët të kallojnë që duhet më qenë, mirë po ndihmojnë se si më arrit deri atij aftë. Cilat janë shkaqet? Edhe elementet të cilat ndihmojnë ty të jesh çfarë të cekëm apo më herët. Do të cekëm katë përsëri vazhdojmë fjalët e Ibn al-Qayyim rahimullahu anhu. Fadhi Ibn al-Qayyim al-Juzeyri rahimullahu aja që të ndihmon ti që të arrish këtë çështje të Zotit janë tri çështje, tri elemente. Nëse përmes ty në ndihmohesh me lejen e Allahut, ke mundësi të arrish ajo që çekëm më herë. E para, ta dish se kjo dunja askujt si ka meta. Ta dish se kjo dunja është kalimtare. Pra sikurse thot një shembull Islam, "La udamat li ghayrika ma wasalat ilayka." Sikur të kish zgjat dikujt, s'kishte më arrit deri te ti. Kjo ka rikë që je ullin e te, të kishtë e me izjot dykujt ma shumë, vëllaj, së kishtë e pasë mësi më unjë, se ishkona i hala unë gjënë të aftë. Mirë pa e është ullë, edhe e është që ka shku të ka që venin ty, je ullin te. Që ashtu dhe ti kime që venin dykujt, e kështë më radhët. Për ndaj, bindja muslimanit, se kjo dynja kërku një kërka zgatë, e bënë më kuptu se prekubim e te nuk bënë me konë qashi madhe, qashi vardushum, nga se nuk e meritan. Një krize madhe, e hum të ketë atë që ka qenë për para. Një krizë e caktuar, ja humb njeriu apo një ndoshta dështim nëpër bursa që po futen pasunia, një dështim në lëvizje aksioneve që humbin me mia që kështia djallë. Prandaj kjo dynja si ka qëndruar kur kujt e hiq. Por dashuria të Allahu subhanahu wa taala, i'lamu annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahmun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad, kamathali ghaythin أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. فضل الله أرجل ديني أربت الله. كيوشت آيات سورة الحديد آيات نمر نزاد من سورة هيكرت حديد. فضل الله أرجل اعلموا ديني سيدا كتبوتشت شنو تسيت الدنيا عايشي كاكريو شوزي كاتلسو الله جل وعلا ديني سيدا كتبوتشت لعب لوي ولهو كناتسيه بركاشمه لهو هايغاره كناتسيه بركاشمه وزينته زينه يثون زبوكريم ياشتم تشو زمهون تشو مرانا تشو وزينه دوكا تشو ميزرت وزينه وتفاخر بينكم اذا شتيريا ها غاره مسيوبه في الاموال والاولاد مباسوني اذا الفميه غارون نيرز شي كيو دنيا كي Kune injon kjo atë? Kemethi li gajbin, ka injon të Allahu azogjel, ha, ka injon si një shiju. A gjëve lë kuffara në batu, ata bojqit, ata që do tëtë mirë me përpunim në tokës, befasohen, apër, fasionohen me ramën e madhë të shijut, so ka me qitë kishvi atë? So ka me ardhë bereqeti, so ka me bi për i tokës për këti shiju. Thume je hijgju, فتراه مصفرا ثم يكون حطاما فالله عز وجل باسي الله تشكا بوشا شي مات چون فاسنوا تا متا يهيجو شكان ثم تراه مصفرا جيت دبيش زفرد ثم يكون حطاما باسي بوت كرجو هيجا شكير دنيا يا شكير دنيا ان القران ات چسو چشتو چشتو چكي ندول ان فون كما شكو سيكور تكشت مبلي كي دنيا وزني والله سيكور تكشت مبلي كي دنيا ديشكا veç pak, veç titro, ja kështë jepë Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Po s'ka vlek, pandaj, njeri nisen që e dan, ja jepë ato që zblen, ato që vlen, ti njeri që e dan,
E jap në hekër të shtëpia që as mbeturina se pranojnë apo çka jap? Jo diçka e ndëru që çka po duhet të japë vlesh apo. E pse se ka hap dunjën apo? Pse zlen? Se me vlija kish dhon apo. E ka thon Allahu xhalla wala, nëse dan kodrat e hutit i boj are apo apo dan. Sa do është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra me vlerë, me pas vlerë diçka. Ani merr puna për me ndihmu familjes sënde, muslimanëve, fesë islame, e kështu me radhë, sa i atët, mirë për skave në zamër, vallaj, nuk meritan, nuk meritan, një namaz me lëmë për punë, nuk meritan, në hub ahiretin për dunja aftë. Pra e pasë, qëka është dunja aftë. Si kërës ashtë, të kësh me blit, kësh dhe, mi adhonë Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Edhe plus asaj, unë imi bindur, që çdo kush që është këtë mëjdis, është më i pasur se Muhamedi sallallahu alajhi wasallam në aspektin material apo. Çdo kush pi uve ka më shumë se sa që ka pas ai. E kush u kon më i mirë atëra? Ai sallallahu alajhi wasallam. Fat Aisha radhiyallahu anha. Shikoni vëllazni, kjo kush ka bova kia ty? As keni që ka bova kia dikujt. I ka bova kia krijesën më dashur të Allahut, atë gjithë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Fat Aisha radhiyallahu anha, fat wallahi nuk ka bova kia 3 ditë më ungi apo. Buk 3 ditë thot nuk ka ndodh vazhdimisht më ngi. E në ngi sot edhe nesër, mas e të s'këna pas, o harzit. Prit. Do në 3 ditë me radhë nuk ka bova kja kur, sa ka qenë gjallë Muhammedi sa sa më ngi 3 ditë apo. Pa e kur ma fukara se kësë ki mundësi me kona, pa, që po lakë ma më për? Nëse ka ndodh të ka sëpëru Allahu nuk ki, ose ki di shka, ose kësë me radhë, zlenë këtë dunja më mërzit për të, vallaj apo. Mbështetën Allahu në gjëllë e vala, edhe Allahu këmë të qelë udhët ti, mirë për letet për okupimit ahireti, se atje nëse delë fukara, që atje është sahi Allah që e humbja, përdaj aja që vlin, ja ka ebë Muhammedi sasam, ja ka ebë pozitin më të lartë të ka Allahu Azza u Gjell. Përdaj edhe Allahu i ka thonë në Kuran, dunjas me ta ul gurur, begati mashtruse, që të mashtran, të band me mendu se njëri qash ka po që, kur kemi ardhjit të në këto burë? Kur? Qka ma sajnë ato? Ku janë ata që kanë pasë lëzi? Ku janë? Ku kanë shku pasu një atyne? Një javë ka kajtë familja ti, edhe ka përfundu kejtë. Një javë, edhe është haru, bëllë është asë një javë dikan, tu habitë se qëshme da, pasu një që kanë në mazvetëve. Qka kënon? Për kanë pehu pa heretin, për kanë? Për grunë që sa dina? Për thmi që kanë me të harua, për kanë pehu pa heretin, për kanë? Për kanë po munohesh, për kanë? Pa i fillim ishte ti. Ti me fitu gjenetin Allahot, aso gjelë. Ti me fitu ahiretin, pasaj rato e tjetë kënë ki mundësi pasaj. Kama jo, si kusë njerës më ashtruon duke thonë, vala e puna, vala duke me punu se fëmija, sahi, nuk bë milion undë, farz është me ushqy fëmijët, farz është me ushqy grunë, farz është me strehu familin në shtëpi, ku janë sigurët, këtë një këtë farz. Piru ma farzë me hinë gjenet. Nëse hubë gjenet, në hinë gjenet, që ka po të vinë aja që ke fitu në dunja? Pa e vlazi, sa herë, të kundërshtohet interesi i dunjas me ahiret veç me nën isan. Për kan je të hub ahiretin? Për kan? Kush është ai që meriton ti me hub ahiretin? Për kush? As kush ato. Prandaj mendoj vlerën e dunjas në ka dhe kupton ato që ka përfletur për te Ibn Qayyim rahimahullah. Pika e dytë, thotë Ibn Qayyim al-Jauzi rahimahullah, që të ndihmon ty me arrit atë fillim që folën për to, apo? E pa më para, njohja vlerës së kësaj dunjaje. E dyta, bindja jote, sa jo që masojnë është me madha. Edhe, vëllaj, njëri ka ne kur më ndonë, hajtë që është njëri në të rezi. Vetë që në të rezi në vetë. Edhe në aspekt në të rezive, ma i mirë është ahireti. Apo, se edhe ma i përheshëm, edhe ma i këndshëm, edhe ma i gjërë dhe kështë më ratë. Thëtë Muhammedi sallallahu a.s. në hadith që të rëzëmëndon Bukhariu. Për njërin e fundit që kam hinë gjennet. I fundit, mas ti, s'ka më hinë gjennet. Ela, donë, thëtë pejgamberi e sasam, delë për gjenemit e kanë dzi zjarëmi si kurse qymyrin, apëta. Si kurse të nëgjini. I nëzil. Në është djekë gjenem se ka bo gjinoha, se ka mërtu gjenetin me njëra. Edhe i fundit që delë prej gjenemit. Atër Allahu Gjelle Vala, i abon një pëm pak malarë që t'ja bërë. Edhe, a veç se u dalë për gjenemit i shkrejti, apëta. Thëtë, o zëtë, mundë sëma veç nësë atë pëm, strehona që të japëton të pipi burimit saj që të dhe strehona në njën e saj. Allahu Gjellë Ola i thëtë, alib mu, thëtë, o, vallahi, se së këmëri, veç që të i qëmë. Allahu Gjellë Ola e qënë të ka e pa,
edhe ja bën një pemë, Allah e din që e këmërit ma shumë, Allah e një rupin e vetë, e qënë të ka e pemë, e bën një matë një mëna tona për. Si të rahatohet ati pak, thot, hasë zëtë, afram që atë ja. E kështu me radhë, dhejnë sot afrot e dira gjenetit të. Kër afrot e dira gjenetit, i thot, dhe kjo është ati sahi, Muhammed i sa me ka thonë, Bukharia të smetana për, që donë, për në gjeni qëta është, si me në gjuhë Muhammed i në sallatë samë, sahi është. Në s'kim dyshim këtë vërdetin e kësa që ka fletë. Kjo është njëri i fundit që hinë gjenet, i fundit, i fundit. A që vinë i fundit, s'ka hisë si e i pare, po. Dhe kjo është i mramti. Vjen të dira gjenetit, të pema që e kalip. Atër i njën zonat e gjenet, i gjenet, i njën knacit, po ka përmdu që slip mo, po. Slipi mo. Së më bënë sahë për, po. O zëtë, e të khirë një gjenet, po. Slinë më jara për gjenet, po. Allahu, am këthon që slip mo. Në jara për të khirë një gjenet, po. Allahu, o zëtë, slinë më gjenet. Atër të Allahu, o të khulli gjenet, hynë gjenet, po. Kur të qilë dire, këthë jetë, jara për s'pas ka venë, këti pas kam zonë, do në gjdo kushe ka morë hisin e vetë, s'ka venë. A dhe thëtë Allahu Gjella, vëllë, dhe kjo është i fundit. Kjo është fukareja ma i madhë në gjennet. Ma s'pak të shikon gjithë që kjo është. Sa ka kë, thëtë Allahu Gjella, vëllë, o të khullë gjennete, vëllë ke mithle dunja, vë mithle dunja, vë mithle dunja, do në i thëtë vazhdimisht, hinë këtë në gjennet. Edhe ti ki so këtë dunjaja, edhe so shratë herët dunjaja. A ka dikush në herë në histori, që këtë e ka pas në dorë tokën? Ja, s'ka pas kërë. S'ka pas, ka pas shumë, veç këtë, këtë, gjithë të plonë tokës e tina me konë, s'ka pas të kërë. Kje veç një, Allahu Gjellu lejtë të hinë, se ki jëtë së dunjaja, po së shtatë dunjaja të një kje të. Kjo është fukareja e gjenetit lëzënja. Kjo është që i fundi që kam i në gjenetëve. Qa kanë ata që kanë mihme në pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem? Veç Allahu e dinat. Veç Allahu Gjellu lejtë din që ka pregatit për ta. Pa i thotë pejgamberin për Firdausin. Firdausin. Allah, këtë gjenetën e kanë ndërtu kush? Me lajkët atë. Me lajkët e kanë ndërtu. Mirë po, me izin Allahot edhe me fuqinë ti, aje që i ka urnu me ndërtu. Për eqë Firdausin, e kanë ndërtu vend edhe e kanë fshilë dhejrën atë. Këta veç ata që e meritojnë kanë me hinë të atë. Qka ka mund me përgatit Allahu, qëfa fuqinë ati, me për ta, ti e dhejrën atë. Për të arsujë e vazni, aje që ka parasysh këtë dunje ka shtë madha, në atë aspektin e botës ati, A thuval që kjo bindë nuk i ndihman që me papë të që s'po vyjë ka kur gjeqëm. Si kur të thash, kur thot dikush, gjuj me 70 euro, gjuj! Gjuj se i kini 100.000, apëtën. Që ku i ki që, ti ma ndorë, ti pishe, gjuj se që, si ti gjuj se ti e api, apëtën. Edhe ma i bindë në bënat. Edhe ma i bindë në bënat. Vëllahi betom në Allahun e madhë, edhe rësë Allahun që me qenë sinqen në betimin. Duhet ti jemi të bindën, ma shumë bindën, se kena me po gjenetin, edhe kena me një gjenet, se sa që përshëm një jetetin tashat. A të shëj që përshëm filonin para me, a të shëj? Jo, është vetë në dyshofësha, atëre kom problem psikik, apo ose sësha. Apo, në njëri shnosh, a të shën. E pamja dhe në të gjenet është me e qartë, ato. Nëse këtë arrinë, ato. Edhe pika e tre që e përmenim në Kajim Rahimullah, e që li thëtë, mos mërë me dunja, në të aspektin e prekupimit. E zemrës, edhe atë pikën e tre që e cekëm që i takon e kune, atyre që janë lartë, e jemi duke volë për pika që të ndihmojnë të i marritë këtë pikë. Thënë pika e parë, njohja vlerës e dunjas, apo pika e dytë, njohja vlerës e ahiretit. Të kundër tësë. Edhe pika e tretë, bindja jodëse. Vëllahi, sa t'ja s'ketë. E sa s'ja përsh, qëtë sa Allahu t'a ka caktu me tarë, komentarë. Asketiz mëtë. Edhe mos hyrja e dunjas në zemër, a në në rëskën? Allah i se në alët. Pa e tisë hu, po pa të kërgja, o pa të mund qaja këmëtarë, a përmërë, veç e fitanë dhe ata, kërgjë të tërë. Pa e shësari këmi thonë, aj që i botë musliman, aj që i vinë gjami, kërgjë së hu, heq, qatë që i konë, qatë qaja tjetë, veç edhe fitanë dhe më shumë, qka po të në prapë? Edhe në këpsh interesi, ki tes me konë musliman, kërgjë së po hu. Për këta syje, bindja do të thotë se një nuk hub kurrë hiç e bën që ata s'pas ka nevojë më. Unë po i marr sebebe të një e duhura me duhur të mia, zemra s'ka hisa atje me duhur të mia. Edhe s'pa jap, na unë jap me ahiretin. E kështu me radh. Nëse Allah është ka sinqeritet, atëra thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ai të lëchohet në mëngjes.
وَكَانَ هَمُّهُ الْآخِرَةِ Prekupimi ti është veç një. Qonë saba, veç e prekupimi ti se që është me hinë gjenet. Që kjo prekupimi ti e vërë? Thotë pejgamberi s.a.s. Allahu të gjitha prekupime tjera ja kryin. Ti po mirësh me qita, u kryin. Unë i mirëm me tjera. Allahu të kryin tjera të thotë. Edhe e bënë Allahu gjenle vë ala që mi arë dunjaja për hune. Me zërë të bjenë Allah. Që? Së po të mi arë filonë që të bjenë. Kjo është pejgamberi s.a.s. Më përdojtë me përdojt men asbaha. Kur qohën në sabah. Edhe i zënën prekupime të thotë. Sot e kam këta, sot ato, që është më ushqy këtë, që është më bu këtë, ato, sahi, kejtë nësë na, u më në vesh fillim, apo nësë po dhëna milion këto, mi po kejtë të vinë mas ahiret, aj që të parët i ka këto, e në fund një ratë hise, e ka hymë në gjenet e ka hobi, në bovë mi, mësë bovë, që me bovë, aj që kështë li ka punë, thot Allahu thot pejgamberi sa selam thon shattat Allahu shamla ja shum fishon Allahu telashat apo zdin kujt ku e ka po mersh ha zdin kujt ku e ka Shetret Allahu shamle, ja gjithon Allahu kësina, dhe lem jeti minë të dunja, lem jetihi minë të dunja, illa ma kuti bela. Si vjen për dunjes, pas qatë se Allahu ja ka saktu, trana u, apet e ki qëta e ki jetë. Përndaj, kush fitan? Kush e ka mirë? Mos ki gale? Më Allah i tash, sa i hoqë, po, du të milion, kur dhe si mësle, hej, që që si rri? Sensu për dunjes, harama të murën vërtna, fillem një në marash për harama, po. Ta është kuzës ki me hupeq, vetëm, jepja gjdo elementi në shtëpin të ndë të mbrenshme, të zemrës ndë, veç jepja venin ku e kanë. Që ka shlipa Allah për ti e veç? Hartën e madhe që ki para vitit të jetës ndë, kërë qyteti, djetë kush është. Katë unë i djetë kush është, apëton, qyteti me vugël këtë hartë që shtë ti definësat, apëton. Pendaj, a ka mundë si më bu kërë qytet, një fshat i lartë, majt, malit, ja, s'ka mund si këta, a kur së pranën ato. Apo, na e bojmë kërë qytet që ta. Dunja, e përse zlina, s'aq, na e bojmë kërë qytet. Kërë qytet të jëtë është ahiret jëtë, hyre në gjenet. E pasaj gjdo sen, sa e ka, e ke pa vlasni hartën kërë të bojnë, i dini këto punë më mirëson, se i së dini këto punë shkencore. Kërë të bojnë hartën, vasish për me altis objektet në natyrë, apo, minimizohet në hartë. Apo, qaqë sa që i kapëm, do njepët, hitë që upin hakun, sa është i madhë atje, qaqë që i në dhe, në hartë, qaqë të bënjë edhe ti? Qaqë të dhe ti? Zemra jute është e vogël, apo, nuk i në zen, kurani me dalë në është i se në zen, të e vogël është. Mirë po, sa e ka pazitën atje, qaqë të të ka venin qëto. Aje që s'ka ven për në hartë, nuk të sene, qaqë vogële që nuk shkru në hartë, mëse shkru jasë në zemër, që kjo është e që kërkuat për te që të arishë, në lidhë me zuhëtin, e kërkuar që ka përmën Ibn Qayyim al-Jauziyja, rahimahullah. Pa e dhe këtu e në tri elemente, përsa sigur se tash i ka përmën Ibn Qayyim al-Jauziyja, rahimahullah, përsa të ndihmojnë ty që ta arish atë nivelin e tret, aja është nëzirja e dunjas komplet nga zemra, mirë po maje, kur të qitës, mëse gjuj, po maje, ndorën tënde që ka largë, që nezër helbet me buva kia diqka, që thujnë të na largë zemra, apo? Edhe kur të dhamë diqka, largë zemrë, edhe dënja, edhe në buva kia diqka, largë zemrë, nuk ka far shoku, as far traume, as nuk bjën të pak, as kini ujme për i benzedina, se ki pas largë, apëta. Një pa ta që upin, e dini se gjendën ty në që i shqyrbohet, dhe që ato që e ka pas, apëta, që aja, i ka shku krej. I ndëgjeshim njës para lufte, kejt që akum pas bëshkaj, sahi e vallaj, apëta, se ti ati s'ki pas kurqë, ati s'ki që kurqë, me pa qut i shka atje, as shkijet, as kur kurqë në mërin atje. S'ka ushtri që mund me tërzu ato që i ka qëtë Allahu Gjella Vala. Nga si mes pare duhet me në poshtë Allahu Gjella Vala. Kjo është e pa mundshme. Se s'ka kush e në poshtë Allahu Gjella Vala, pas taj me ti marë se i ka qëtë atje. Aj që këtë i kalon, pa mbrajtës, Allah i pa gjithë ka komunësi mi amara. Për asyrije, qënë atje? Aja që ka shkën atje, është aja që të arunë Allahu Gjella Vala. Edhe loj i katët i zuhëtit është, a që kjo është, Allah i në arruta. Që kjo është majstiri. Thotë Ibn Qayyim rahimullah, këta ata që kanë shumica, kanë mritë të dera, që të i ka qënë shpirtja. Që të pak e njënë këtë dera. Kjo është zotë ndaj vetës tonë. Dhe i ta është i nga të volët, mëse pas isën, pasunin, dunja, kësa, sa i, ama ta është po volët për ty. Ta është i, asë ne e pësit, që ta ulemat kanë thonë, pësa është sinceriteti, i badeti ma i pështirë, pëse? Pëse ne që s'ka isën të kur që heqë, do në më hunë një pësin komplet, heqë. A, këto shtirë është jepë. Shtirë është. Pa e thëllim në Qayyim rahimullah, wa hua es'abu l'aqsam.
Kjo është për lojeve më të vështira, arritja saj, edhe më rënda, edhe të shumica e asketve, aty që janë mundu më ngritë për shkollës parë, në kalumë një farruga, po, thotë, s'kan hinë të, fatkecisht. Mi pata që se kanë këtu sërështë në mesë, si në kaimi kanë hinë, shumë. Ka se thotë, ati që e ushtran zuhdi, e ka letë të larguat për haramit, pse? Se din çka gjona me vepru haramin atë. Prandaj nuk e lën haramin pse po lën haramin atë. Po e din çka gjona atje ku me vepru haramin, prandaj ajo atje e bën me lëng këtu. Ose marr japse. Dikush pe njerëzve, do sa kishte me pas shef, apo thon me bë prostitucion, apo me falë shpreh ose me vjedh. Edhe nuk e lën këtu pse Allah ka bë haram atë. Po marr apo me dole amni hajna, thon, ha? Edhe lën këtu pun për marr. Edhe kjo e kallaj harami, apo e lënë njëri haramin për marrë. Apo? Edhe qashtu shkolla e dytë, do me kruhe të sajnë, ato në këtoj i lënë atër. Mirë po, me lënë nefsin, pa kur farhise, si më tha dikush i mirë, si më tha dikush i keqë, si më shau, si sene. Unë e së ndikon, apo, për mu, nefsin nuk lëndohet me kurgja. Ska hisen, hakmarën dhe jasku i teqë, apo. Kjo ka qenë, Zohdi Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, apo. Që do thot Aisha radiallahu anha, më në teka me lej nefsihi ebeden, nuk është hakmarë për vetë në ti kur, heqa. Për e kur e ka qëtë rëmejken, ku jeti që më dhërësi hërbaz, hecko, kur rëpët. Nësë veç nëse është ka qenë pytje, ligjet Allahot azogjel, a që s'ka shupe, ka qësë është hisi ahmë kjo, është Allahot azogjel. Që të diso kur vinë me pytë ka njëre hoxalart, haram bur, po hoq, o vla jam, me konë që është e jam ja, e këshë mbëti qysh, po së është e jam ja, apo, a ka hoxha ndorë përgjigjen? Ja. Hoxha nuk e ka ndorë përgjigjen. As halal, as haramin. Kur kush në dunja zonë të banë halal e haram. As haramin halal. Hoxha veç për qjas. Veç e për qjas. Pse vahi është shkëput, është shkëput në sire. Ti, qysh me abo zot, s'ka vahi. U këput, Gjibrilis vjen mu. A të red, dush me bitë ato që e din, që thërët Allahu azo gjelë. Veç që kaqë, që kjo është hoxha, veç. Ama hoxha me gjithë zidhje, që për hoxha qysh, po s'ka kërqysh, haram bur, nuk ban. Pandaj, nëse ka të bëj me ligjet e Allahut azo gjelë me kufit e ti, atër kjo që është që s'ka të shkutim të aftë. Qka ka pas me vetë në vetë, e kanë në rëndës, e kanë në qërni kanë thonë. Medine, kryetari shtetit të konë, Medine, hajtë me e këjtë dëftë, në Medine ka qenë. Abdullah ibn Seluli, munafiku, kryet e munafikve, hipokriti ka thonë, se min kelbe ke kulek, ka thonë, trashe qenit të hanë masa në jafëtën. Kështë natë këna trashe, datë këna majtë ty, trashe këna të në hongu, të në marë pushtetën, apëtën. Ka thonë për kanë? Për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Kur ka vdek, e ka dirë gjybën e vetë. Sallallahu alaihi wasallam e ka pshilën qefin, që të armik të vetën, apëtën. Që kjo zuhdi, ishtë tiro kjo, apëtën. Për mu, s'ka gala, apëtën. Mos shat feja, mos dal njerëz me vesë Allahut azhjan, mos të vendohet Muhamedi sa sa se ti si ski i sapt. A kjo është rona. Kjo mund me thonë me goja apo. Mi po mund ndërtu të gjitha raportet me zveti në bazën e Islamit, jo në bazën e nefsit. Kjo kush e ka provuar din se sa është e fshira. Fa thotë Ibn Qayyim rahimullah, kjo etapë e zuhdit e katërta i ka dy etapa. Njëra është mjet, edhe fundit është qëllimi. Tash janë të shku ka kulme, e këna mri në katën e fundit, po shna ka kulme i Zotit. Cilë është mjeti, thati më në kajme, rahimullak, që ta presh shpirtin e që pathik. Shikani në vladinë se që shumë e presh shpirtin e përta. Ju me mytë vetëm. Po, këtë i mytër, këtë një, që lakmonë shpirti, pejnë start me onë që atin qka, pejnë start për më nërështi të krymë e këtë punë, lakmonë sa të dush, u të ranafsh. Që kjo është pika e fundë. Muhammed ibn Munkeri, rahimahullah, është ullë një herë, edhe kur kur se ka po, veç gruja vetë e ka një e ka të rësmetu pas të jetë. Edhe i ka thonë nefësit vetë, o nefës, o Allah që të plak e kia, s'ka të thëmë, këshur sa dush, për jashtë, treja, që të ja kia, a që kjo me hu këtë i mytë nefës, të të tërë s'ka, ka thonë Allah që të kore buk e kia, për është, me të plak, unë tëfsh, apo s'ka të thëmë, a që kjo është tirë, apo, se njëri edhe kur të ullë shikimin, ose kur të bënd një qka, nefësi lakman, apo, lakman, e ti, që ti i dhush, e një qka, Allah i sa të dhush, skapt, që kjo është, gjdoj hisi që e ka nefësi, ja prejnë,
Kjo është një ndërshku ka kul, në një ndërshku ka firdausit, ashtë në minë antikun ma poshna. Në halojna ma posh, po e cekëm që helbet, helbet me here, në pastrof shi mirë, ose në ngritë që mbile me qilu, se ko ka njëra din, njëri do më ngritë, po nuk din qysh. E që po tjep material që në rafë med në here, e ki materialin e gashim se qysh duhet me shku ka kul mjatë. Që kjo është e qka? E ka sejk Ibn Qayyim rahimullah. Nga se thot, që kjo pengesë, pengesa e nefsit, është pengesa e fundit në malin e atyën që kanë arritë tek Allahu xhalla wala. Thot ai që arrin në majën e malit, sikon çfarë përshkrim Ibn Qayyim rahimullah. Ai që arrin e ka kanë ka këtë pengesë. I era këtë pengesë, erona kjo. Të luftë kjo. Sufjan Thauri ka thonë 20 vjet kum luftuar ata. Sufjan Thauri ku shkon? 20 vjet kum luftu, tani 20 vjet jam kënaqur ata. Kur mishet e nalt ata. Thot Ibn Qayyim al-Jauziy rahimullah, thot kur mjetë e nalë, atërë qëtërë njësë me pi ujnë që shduhet, edhe qëtërë njësë me hongë ngërësimin që shduhet, edhe qëtërë është e jetën që shduhet, pejsë naltë. So ma naltë, ma mirë se aptë. E ne kemi shumë pengesa në rrugë që të pengojnë që mësme pa që shduhet. So ma shumë të gritësht, ishë e sajnë të ma bukur, ma qartë, ma mirë, ma këthjatë, e kështë më radha. Kjo është mjeti i komponentit e katërt, i zotit e katërt, cëla është qëllimi që pasaj këtë nefës që i kishkel, e ki prej, i këllon s'ki hisë, mi thonë ti, që ta është ti, veç e Allahot i jatë. Që atërë e kulminacioni i robrimin dhe Allahot azogjel, që atërë e pasruat. Thëtë një kajmë e gjithinë në fund, të kësa që ka cekëm, thëtë krej që ka opëmën dhe i ta është ti, vën elemente, ndimse, edhe mjetë të sa të dihmojnë marit dhe të që këtë qëllimat. Në fund me konë veç i Allahot, gjallë vë alat. Përrej, në nefësin tonë, vazni, ka hisë të shumëta, të sa të pengojnë që njëri më ulliru komplet me konë për Allahun, azvirë. Qovë në ibadet në ti, qovë në sinceritet në ti, në fjatë, në vepër, në gjithë sen, shumë ka, së putu me cekë, gjithë kush i ka caktume, apo, që të pengojnë. Mirë po, që kjo është rruga, që në fund të rrugës, e mërë emrin rab i Allahot. Prandaj, aj që është pastru, kur ka dashtë Allah me lëvdu Muhammedin sallallahu aleyhi sallam, me qëka ka lëvdu, me qëtë emrin ato. Që kjo është emri ma i nartë që ka mundësi njeri unë këtë dunja në mri, rob i Zotë të të. Allahu Gjelle wa Ala, kore ka ngritë për jamberin sallallahu sallam në Isra, i ka thonë, Subhana alladhi, asra bi abdihi lejlen, min el mesjidil harami ila el mesjidil el aksa. I pasra dhe i lartë që ofta Allahu cili, e tërheku kanë robin e të jepë. Kjo është asë një njerën dunja se ka pasë këtë Isra, kur? Asë pejgamber, asë kërë që veqë, veqë kjo. Si ka thonë mretin, kryetarin, Muhammedin, robin. Që kjo është me anatë, që ki përndaj e patë, duke ngritë, në fund, që ka bona për hoqë, rab, që rab? Po rab, për që i Allahot, jo i dunja sa. Rab i Allahot, i pasër, i kulum. Te bara kelleri nëzële ala abdihi il furkan, i madhrum që ofëtë Allah i cili e jazbiti, robet e ti Kur'an në fërë. Rab e ka qëtë kërë ka zbitë Kur'anin. Rab e ka qëtë kërë ka ngritë të kaj. Rab e ka qëtë vetën e vetë. Pa e ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, la tatruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam, mos u ngritni sikur se e ngritën kristalet Isa në birin e Mariamës, walakin kulu mi pothuani Abdullahi, robi i Zotit, edhe dërguami i tij o rasul. Çdo gjë është zgjedh, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, më është jap zgjedhja mes me qenë mbret edhe rob. Kam zgjedh me kon rob. I Allahu xhalla wala. Ose pozita të lidh. Apo, për ne vlazni, kej këtu që i cekë më shkallë, gradualisht, pej zotit haramet, pej minimumit, pej temelit, katë i pare, i dytë, e kështu me ratë, dhe zotë të kësh, kulmi në fund është, ti e tash veç i zotit, ti e lam ke falë, veç për ty i e matë. Që ki mundësi me arrit, e pa më stacionet e pastrimit, qëtë arrijen këtë qështje. Shansa me mirë përsi për thamë është kur, në Ramazan, se e përmenën që elementit i ki, ma për jashta, ma shtire ki zemrën, edhe plus, nëse ti i në gjendje me nalë nefësin pi halalit, atë të mësosin të që apën ti për haramit, e kësë më radhë. Pa e shumë kualimit që mbledhen në Ramazan, sa ty ndimojnë që me ndi, pa e ndije këtë ngritje, ndije këtë element, se si po shtohet, po përtrijet në shpirtin tënë dhe në trupin tënë, dhe dhe Allahut, subhanu tëra, që i në shalat në Allahu Gjelle Vala, që kë Ramazan të pohet një shkallë madhe, dhe të afrimit me rab të Allahut azogjel. Në gjithë në rab të Allahut, sahi, se robrimin dhe Allahut është dy loje, robrim i domosdoshëm, edhe që i beson e që i mëhon është rab i ti, së në delë për robrimin të Allahut azogjel, po,
A ka jetën dorë të vetë, vdekën, se ka, rabasht. Mi po, Allah i dytë është ta i qështë i lefruar, robria e zjedër, te ke zjedë vetë me nëshu Allah, atë me ndëgju. E pasën këtë robit e zjedër, ka shkallë. Janis pej lomit, gjahiletit, kërshit që ke pas me vete që ke pru, e tu pasru, tu pasru, du kongrit, dhe nësa, aja që tu ka duk shumë nalt, bosh ti pasaj me këshir pejtë nalti, atë poshtë, kër bosh vetëm rabi sinqer dhe Allahot, subhanahu wa ta'ala. Pandaj arritja robris edhe adhurimin dhe Allahot, azogjel, është kulminacioni i misionit për cilën ka ardhur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, edhe është qëllimi esencial të cilin ji i kërkuar të realizosh në këtë dunja. Metoda e realizimit të kësaj është duke u liruar nga këto pengesa që i cekëm dhe i tash në këtë ders. Elusim Allahun e madhruar që të na mundson që të jemi rob të sinqert, të pastër, vetëm të tij. Na liron nga prangat e dunjallokut e robërive të ndryshme, të jemi me të vërtetë të lirë në robërimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Të mundësoj që të ndihmë këtë Ramazan ashtu si kurse duhet të ndihmë, na i falë Allahu mëkatet tona. E me kaq, për përfundim këtë ligjërat, edhe inshallah do të vazhdojmë ligjërat tona inshallah pas Bajramit, pas Ramazanit, duke lutur Allahun azhajal që takimet e arshëm kur të bëjmë të pastër nga mëkatet e të pastruar, të kulluar këtë Ramazan, të larguar nga pengesat, që inshallah edhe ndoshta vazhdimi i rrugës që kemi mbetë gjysë rrugës të Allahut azhajal që tashmë më shpejt edhe më i dobishëm për neve. Allah inshallah e falë mëkatet tona. Sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.